Në tribunën e protestës së Shtatkorrikut që financoi Saliu për imazhin e tij maskuar pas parullës boll në Vodhët, foli edhe Sheikja Monika Kryemadhi, kryetare e LSI-s dhe gruaja e Ilir Metës. Monika Bilbilosi kundër korrupsionit që po bën Edirama me ministrat, drejtorët dhe kryebashkiakët e tij. Fakt që e din të gjithë shqiptarët e ndërkombëtarët, por militantët dhe ata hallëxhin që kishin dalë në shesh me shpresë ndryshimi, mlodhën buzët kur e dëgjuan. Sepse parullën boll në Vodhët nuk e than të vjedhurit, por e tha krye hajdutja e 30 viteve tranzicion, e cila bashkë me burin e saj Ilir Meta dhe mikun Fatos Nano në vitet 98-2002, zhvatën buxhetin e pasuritë shtetërore me tender, koncensione, privatizime e grabitje pronash. Para turmës së vjedhur, Monika foli kundër hajdutërive krah Saliut me të cilin kanë vjedhur bashkë gjatë aleancës PD-LSI, kur Monika e Iliri kishin 30% të pushtetit, sidomos 3 ministrit kryesore, Ekonomi, Energjin, Ministrinë e Jashtme dhe Shëndetësin. Monika denoncoi vjedhjet e Edi Ramës kur 4 vite vodhën dërqe së bashku në pushtetin PSLSI, ku Monika me burrin përveç se kishin kryesin e kuvëndit, kishin edhe 20% pushtet ndërto Ministrinë e Rrugve, Transportit, Energjis, Ekonomis, Drejtsis dhe 215 drejtori. Me Edi Ramën, çifti kryehajdut nuk unda për luftën kundër korrupcionit, por sepse Monika e Iliri i kërkuan Ministrinë e Brendshme që të kishin në dorë drejtimin e policisë, kufirit e antitrafikut për t'i përdorur si në vitet 98-2002 kur burri i Monikës ishte kryeministër. Ndarja me Ramën nuk u bë për vjedhjet që po publikon Monika sot, sepse vendimet për landfillet, koncensionet e Ilir Beqës, ligjin për PPP-t, ligjin për pushtetin lokale, për investitorët strategjik, Rama dhe Meta i hartuan e i votuan si pazar së bashku kur ishin në pushtet. Madje propozuar dhe zbatuar nga ministrat e LSI-s Nasip Naço i drejtësisë, Lefter Koka i mjedisit, Edmond Haxhinasto i transporteve, Edmond Panariti i bujqësisë dhe sekretari Alqi Blako, të cilët në LSI quheshin çantaxhinj që çdo javë i çonin Monikës milionat e vila e Lalzit. Dhe më Shtatkorrik, Monika tha se ka vjedhur Edi Rama dhe është e vërtet, por bashkë me të, në pazare mirë kuptim së bashku dhe në garë me të, kush të vithte më shpejt e më shumë. Kështu tha Monika edhe për Saliun, Lirin, Zenin, Argitën e Dhëndrin Maltezi, pasi u nda nga pushteti me PD-n e u bashkua me PS-n. Madje Ilir Meta i tha Berishës në parlament, o hajduti piramidave, o vrasës i gërdecit, unë e kam dhëndër heqen për hajdutërit e Zenit. Mirë po më Shtatkorrik, Monika ishte krah Saliut, Liris, Zenit e Argitës, në krye të protestës me moton boll në Vodhët. Hajdut largohuni nga pushteti, duke krijuar përshtypjen sikur nuk është Monika Kryemadhi e miliardave dhe pasurive të shumta brenda jashtë Shqipërisë. Me amoralitetin e shfrenuar, Monika e karrocave të kokainës dhe gruaja monster e korrupsionit guxon e flet kundër korrupsionit, trafikut të drogës e pasurive të krimit, sikur është simbol ndershmërie. Por pas kësaj maske ëngjëllore është ajo Monika Lalzit, e vilave në Londër, e miliardave të fshehura në të tjerë emra, në bankat offshore në përbot. Është Monika e vrasjeve me pagesë bashkë me Ilir Metën, ndërsa tani i ka bërë fytyrës botox antikorrupsion për të fshehur surratin si krye hajdute Guinness në Ballkan. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.